Pas distrea Krasniqi, Kosova siguron një tjetër medalje olimpike. Nora Gjakova shkruan emrin me gërma të mëdha duke i dhuruar vendet e saj një medalje të artë në judo. Në peshën deri 57 kg, judistja nga Pea ishte thjesht perfekte në performancën e saj. Pengesa më e madhe ishte në gjysmëfinale, ku përballet me favoritën japoneze Tsukasa Yoshidan. Në sy të Majlinda Kelmende dhe distrea Krasniqit, Nora kaloi dhe pengesën e fundit. Në finalen poshtë judistën franceze Sara Leon, duke siguruar medalje të artë, e dyta për Kosovën në këto lojra olimpike. Kosova ka një arsye më shumë për të festuar pas këtij suksesi historik. Dy medalje të arta brenda pak ditësh janë treguesi i fortë i punës së madhe të bërë brenda pak vitesh. Një model frymëzimi për brezë të rinj dhe për shtete të tjera. Është shumë punë dhe talente dhe shtete të vogla mund të arrijnë gjëra të mëdha.